pitamigjisi. Po, a? Pitamigjisi, po. Po, unë në... Mafia! E a kështu tradicional, kështu manjot, krejt e muziku ma e di. Po, po, e dëgjua shumë mirë. Elton Kale, futbolisti brazilian i skuadrës së Gironit, përveç cilësive që ka si lojtar, ai është ndër futbolistët e rrallë, për të mos thënë i vetmi, nga të huajt në Kosovë që ditë flasa dhe gjuhën shqipe. Do shumë përgjigjet interesante që morëm nga Kale, ishte se ushqimi i tij i preferuar në Kosovë, siç tha ai, janë pitet me gjizë. Gjuha shqipe konsiderohet mjaft e vështirë më mësu. Sa ke pas shqipe më mësu? Shumë si. Unë ka pak facilitet. Kush unë pa du vete një Greqia, unë filloj foli Greqi. Po Greqi, e ke unë 7 vete këtu me plus në Shqipëria, në Kosova. Vazhdo, jo, difiku ma mirë, foli mirë. Para, falimderi, për po, kush erda tokri me prezidenti, ke foli, qa ke unë foli anglisht, qa ke foli para për kështu, thank you, kse, faleminderi, kse, po unë faleminderi ke kema respekt. A ke post në i fjallë qës nuk e mujt me teksu shumë mirë? Po, po. Cila është aja? Uyl. I don't know exactly, nuk e di full uyl. Je di kuptoj uyl? Uyl. Po, qa? Uyl. Uyl. Ja, një yll i dë. Bo, duhe, po unë s'ka shes. Yll i dë. E ke vajze ime folë shumë e mi, ke një shkolla. Unë folë pish pages kafe, që duhe. 2 euro i dë. O, babi, o, dë. Dë. Nuk s'ka shes. Këtu ka provoj dhe të ere këtu pitamigjisi. Po, a? Pitamigjisi, po. Po, unë preferoj, jo, preferoj, ma e ke mi. Qëtetë që ka në unë, se ka më të Brazilia këtu, ma këtë e ashtë, po, e që mi. A nga në muzikë shqip? A, ka shumë, ma shumë rap, jo, këtu që unë në... Mafia! E a kështu tradicional, këtu ma njot, krejt e muziku ma e di. A, u di, në bëjnë noise, ju si mo noise, mërë quna në rikë në foli, mërë rapi, gjithë atmosferë, ambient, ke mo mi parandesha, e a kështu në edita, më edita. Noise ka normal. Para për tifoza, ka shumë respekt unë për tifoza një gjilani. I ki tifoza e di kërë unë e loj, unë e maksimu 200%. Unë e di momente mi, e di momente keq një gjilani. I tashe në momente keq. I ki për tifoza, unë në këtu. Ku do vish foli drejt me kalleja, unë në këtu për ekip. Unë qimë të gati po vazhdo pare.